do të flasë ndërni për marveshjen, për njojën reciproke të pensioneve ose kontributeve të sigurime në shoqërore mes qeverisë shqiptare dhe asaj italiane. Më herët në vendin tonë është botuar në fletoren zyrtare kjo marveshje, ndërkohë që do të marim tepër informacionin në lidhje me ecurin e procedurave në shtetin fqinë në Itali. Ne kemi në linjë drejt për drejt në Skype presidentin e diaspora 9-19, zotin Esad Balla. Zoti Balla, për shëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Atëherë, sikur se e thamë, në vendin tonë është botuar tashmë në fletoren zyrtare kjo marrëveshje midis shtetit shqiptar dhe atij italian. Po në Itali, si deri ku kanë shkuar procedurat? Atëherë, me datën 21 qershor 2024, në fletoren zyrtare është presidenti i Republikës miratoi ligjin numër 103 për marrëveshjen e sigurimit shqiptare në mes Shqipërisë dhe Italisë. Ndërkohë me 19 dhe 20 qershor u bë një takim në Itali ndërmjet për marrëveshjen administrative ndërmjet palës italiane dhe palës shqiptare të kryesuar nga Olta Manjani. Edhe për këtë shtypi shqiptar foli, pa foli pak, dhe ne kontaktuam direkt doktoreshen Katarina Frankomano, që është drejtuese e divizionit 5 që mbikëqyr organizimin dhe menaxhimin financiar të kontabilitetit të instituteve të patronateve dhe miliqenës shoqërore, si dhe sigurimi shoqëror të Bashkimit Evropian dhe ndërkombëtar. Si mas procedurës, tashti ne pritim që pala italiane të fusin në rendin e ditës në komisionet parlamentare. Kapëm me njëherë kontaktet tonë dhe në thanë që brënda kësa jave të bëhet diçka. Dhe faktikisht sot në mëngjes, në komisionin e parlamentit, është dhënë një kokë, 1916 vitit 2024, në mbledhjen 311 të komisionit të re të jashtëm dhe komunitar, i cili ka do të marrë mendimin e komisionit të parë të punimeve të kushtetutës, komisionit 2 të drejtësisë, komisionit 5 të bilancit, komisionit 11 të punës dhe komisionit të 14 të bashkimit evropian. Po ashtu i nisëm letër të gjithë këtyre personave në mënyrë që të përshpejtojnë sa më shpejt këtë ecurinë dhe futjen në rendin e ditës në parlament. Njëherë që parlamenti italian e miraton këtë marrëveshje, do të kaloj pasaj në senat dhe do të ndjeki edhe ky rrugën që ndoqi edhe në Shqipëri. Mas senatit do të aprovohet nga presidenti italist, pas në fletoren zyrtare. Dhe si pas neni 31 të kësaj projekt marrëveshje, kjo dhe nenit 19 të marrëveshjes teknike, ligji do të hyjë në fuqi në ditën e parë të muajit të dytë pas marrëveshjes, pas shkëmbimit materiale të dy palët. Pale shqiptare procedurë ka mbaruar, ja ka nisë dokumentet italisë, kjo që gjithçka ngjelet në Itali. Ndërkohë, zoti Balla, në momentin që botohen fletoret zyrtare të dyja vendeve, automatikisht ligji hyn në fuqi sikur se ndodh me çdo ligj tjetër apo ka ndonjë klauzol? Jo, si që thash, ligji hyn në ditën e parë të muajit dytë mas shkëmbimit të dokumentave. E qartë. Ndërkohë, përsa i përket përfitimeve... Nuk pritet diçka e shpejtë. Paka shumë në vjeshtë, nëse bëjmë një parashikim, apo edhe më herët? Sepse kemi parasysh që janë edhe pushime tani. Për qenë optimist, unë nga tetori, por ka mundësi shkoj dhe edhe në fund vitit. Kjo që 2025 do tjetë viti përfundimtar, do dhe në filimi, do dhe në përshkrim parashikimi më i kishë, më ekstrem. Po mund bëhet dhe më shpejt, edhe unë them edhe nga tetori mund bëhet. Të shpresojmë. Ndërko, zoti Balla, përsa i përket përveç marrëveshje, parashikon që përveç njojës pensionit pleqëris, do të njenë edhe vitet e punës, për të arritjell edhe njerë në vëmendje të leshikuesve. Ka ndonjë kufi në lidhje me vitet e punës, apo sa do që tjetë kontributi i dhënë, punë së bashkë me kontribut, kuptohet, aqë përfitohet? Atëherë, minimumi
i vitit i kontributeve të punës në Itali është një vit. Do të thonë çdo shqiptar i cili ka një vit pune dhe që plotson moshën në 67 vjeç në Itali me hyrjen në fuqi të marrëveshjes do të ketë të drejtën edhe të pensionit. Plus pastaj ato që kanë kontribute në dy vendet mlidhen për të plotësuar gjithmonë moshën për të plotësuar gjithmonë 20 vjeçin flasim. Pra nëse ka më pak se një vit që e tha. Bashkojnë në Shqipëri dhe në Itali. Në qoftë se ka më pak se një vit punë në Itali, qoftë se ka një vit dhe 19 vjet punë në Shqipëri, atëherë i bën 20 vjet dhe ky person merr pension edhe në Itali me moshën e moshës 67 vjeç. Në Shqipëri me moshën e moshës 65 vjeç. Po, sepse ka mbi 15 vite punë. Ka 19 vjet në këtë rast. Po. Zoti Balla, ka qartësi më tepër në lidhje me buxhetet që do të përcaktohen, sidomos nga shteti italian, sepse dihet që numri më i madh i atyre që përfitojnë janë shqiptarë të cilët punojnë, jetojnë dhe kanë derdhur kontribute në Itali. Si, po, më falë, jam më ka përzë në klasik italisht. Ka dokumenta, bilet dokumenti të që do të miratohet në parlament italian është edhe online, dhe si pas këti dokumenti, të gjithë shqiptarët deri në vitin 2020 kanë derdhur kontribute në Itali, janë gjithsej në Itali jetojnë 433.789 shqiptarë, të ndarë në grupë mosha, nga 15 deri në 19 vjeç 1728 meshkuj, 501 femra, nga 20-24 etj. Dhe janë 261.000 meshkuj dhe 172.000 femra. Kurse ata që kanë derdhur kontribute deri në vitin 2020 janë 113.870 meshkuj dhe 179.361 femra. Në total 293.231. Kurse një tabel tjetër tregon edhe sasinë e parave që duhet të jap shteti italian për këto grup mosha. Edhe sipas kësaj, nëse është bërë për 2024 janë që përfitojnë gjithsej 3.276 shqiptar dhe për cilët duhen 27 milion euro. Në 2025 janë 4.727 me 39.6 milion euro, 2026 në 57.2 milion euro e tjere e tjere. Kurse në qofë bëhet akordi, numri i shqiptarve rritet, do dhe në qofë për 2024 në flasë, nga 3.276 bëhet 4.522, që që janë përfitojnë 1.226 shqiptarë. Kurse në me hyrën në fuqi të akordit, fitojnë 1.226 shqiptarë më shumë. Kurse në vitin 2025 janë 1.387, si masë dhe tabeles që ju po paraqisni aty. Kurse sasia e parave që duhet për këto 1.226 shqiptar, është 37.7 milion euro. Po. Ndërkohë që në buxhetin e shtetit janë 9.8 milion, janë përcaktuara në projekt buxhetin e dy vite më parë, për vitin 2024 janë 9.8 milion, për vitin 2025 10.9 milion, për 2026 12.3, në total ishin 36.8 milion. Kurse faktikisht në total përfitojnë 125.5, duhen 125.5 milion. Dhe më dhënë 12.6 milion më shumë, të cilat me siguri vinë nga parat që nga kontributi që këta persone kanë derën. Që që gjithka është e sakë, gjithka është e logaritur dhe e miratuar nga të gjithë organet kompetente në Itali. Mjafton të filloj, të mbarojnë gjitha procedurat dhe të filloj zbatimi marrëveshjeve. Zoti Balla, edhe një pyetje të fundit për t'i dhënë mbase një ndihmë të gjithë teleshikuesve. Ta risjellim edhe njëherë në vëmendje, çfarë duhet të bëjnë qytetarët shqiptar në mënyrë që të përfitojnë nga marrëveshja mes dy vendeve, të përfitojnë kontributin që kanë dhënë për gjatë viteve. Atëherë, në grupin ton të Facebook-ut diaspora në internet, shqiptarët nëse duan të futen dhe të shohin ecurinë e pensioneve, debatet me Italinë etj. Por me hyrjen në fuqi të marrëveshjes, ajo që unë i këshilloj gjithëve është që ti drejtohen patronatave në
Itali dhe në Shqipëri janë zyrat e patronatëve, unë mund të them për INAK Albania, që është zonja Elena Xhani, që është një nga ekspertët tona të grupit dhe kontribusja e parë në një nga kontributet më të mira të grupit në anën teknike, ka patronatin e vetë sin Tiranë, ashtu edhe në Durrës. Dhe njëherë që i drejtosh patronatit, ato të orientojnë se si bëhet, por nuk ka nevojt, që ose ti je në Itali, nuk ka nevojt të shkosh në Shqipëri, edhe në Asia dhe nuk ke nevojt të shkosh në Itali, sepse qoftë patronati i Italisë, qoftë dhe patronati i Shqipërisë, ato që ndodhen në Shqipëri, kanë akses të plot në zyrat e IMSI dhe ISSH-s, që që mund të nxjerrin të dhënat tuaja më një herë, sigurisht me autorizimin që do t'i japë personi kompetent. Por kushti kryesor është që personat do të me mbledhin e viteve të punës në Shqipëri dhe në Itali, me kontributet që kanë bërë, të kenë më shumë se 15 vite kontribute në Shqipëri dhe më shumë se 20 vite kontribute në Itali. Të më thënë, një person që ka 14 vite punë në Shqipëri dhe 19 vite punë në Itali, praktikisht pa marveshje nuk merë pension asgjë fundit. Me një, në kohën që marveshje dhe të hynë në fuqi, i bën 33 vite pune dhe mund qkoj me njëherë në IMSS ose në patronatet, ose në Shqipëri, ose në Itali, edhe ato procedurat janë të tashmet përcaktuara dhe shumë thjeshta. Por ashtu mund kërkoj dhe derdhin e parave o në Shqipëri ose në Itali në valutën e vendit. Dhe kjo vjen falas simbas kërkesës. Asaj që ka thënë dhe drejtori i ISSH-s Hado. Pra, zoti Balla, edhe një pyetje fundit me qënë se e përmendët si që është. Pra, një person, supozojmë i cili ka dalë në pension në vitin 2022, ka 14 vite në Shqipëri dhe ka 19 në Itali. Supozojt a i ka dalë në pension, por nuk ka përfituar nga ky bashkim. A i mund përfitoj pas yrjes fuqit marveshjes, besoj? Pa tjetër, në qëse këj person ka mbushë në moshën 65 vjeq, qëse është 65 vjeq, mas yrjes në fuqit marveshjes merë pension vetëm në Shqipëri. Dhe kur të mbushë në moshën 67 vjeq, do të marri pension edhe në Itali, sepse rezulton me 33 vite punit, dhe më dhënë që është më pak se më shumë se 20, por ama do të marri pension në Itali për 19 vite pune, dhe në Shqipëri do të marri pension për 14 vite pune, edhe pse në total të rezultojnë 33 vite pune. Por do të marri gjithmonë 2 pensionet veçanta, nuk i puqe pensionet. Unë për shembull që kam punuar në 3 vende, Shqipëri 26 vjetë, në Itali 13 dhe 11 në Zvicër, dhe kam kaluar moshën 67 vjeç, marrë 3 pensione. Në Shqipëri marrë një pension, në Itali marrë një pension minimal dhe këtu, edhe një pension minimal në Zvicër. Do të marrë 3 pensione të veçanta, edhe pse janë vogla, sepse dhe vitet e punës nuk janë të akumulojnë një tim vend. Zoti Balla, ju falenderoj që ishit në klidhje drejt për drejt në studion e televizionit Skanë.